do të shkojmë direkt via Skype në Shkup. Aty ku ndodhet Visar Vishka, regjisori dhe producenti i filmit Doda. Përshëndetje Visar. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Si është gdhirë Shkupi sot, Visar? Pak më flat. Okej. Okay. Që do të thotë ka erë. Visar, Doda do të prezantohet premierë absolute në festivalin e filmit DokuFest në Prizren, apo jo? Po. Cilat janë pritshmëritë? Dhe për çfarë flet Doda? Është personazhi që i qëndronte Eminenca Grille, themi, e baronit Franz Nopcha, apo jo? Sekretar. Po. Një lloj edhe dashnor, supozohet se ka qenë edhe dashnori Nopçës. Edhe kështu që nëpërmjet duke kërkuar historinë e Dodës, për shkak se është nga një fshat i Gostivarit, ashtu edhe arrita te kjo histori duke kërkuar fotot vjetra të Gostivarit, arrita edhe te Nopça, kështu që ky dokumentar tregon duke kërkuar Dodën, mirë po flet më shumë për Nopçën, sepse për Nopçën ka shumë më shumë fakte historiografie, shkrime, gjëja, kështu që është jeta e tyre të përbashkët më shumë se sa veç për Dodën. Më thënë që Doda, aventurat dhe jeta e Franz Baron Nopçës. Dhe kush janë personazhet që ti ke intervistuar dhe sjell në të film për të folur për jetën e baronit dhe për Dodën? Po, unë hasën në këtë historinë nga një website i Robert Elsit, doktor Robert Elsit, të cilën të gjithë studiuesit shqiptare njohin. Edhe ai ka bërë shumë për albanologjinë, për historinë shqiptare, për fotografinë, për etnografinë. Kështu që kur hasët e ai në website, ishte i vetmi që kishte shkruar pak sa për atë histori, kontaktova dhe ja fillova këtë hulumtim me atë, me Robert Elsin. Pastaj nga Robert Elsi më çoi rruga ose kontaktet, si më thënë, deri te Paolo Muner, të cilën të gjithë e dini edhe ju në Shqipëri, kush është Paolo Muner. Pastaj kuj Stian Saplar, që është një balkanolog i shquar në Hungari, në Budapest, në institutin e historisë atje. Në Transilvani i takova Dacian Muntean, që është pasionuar pas gjithë kësaj një historie, si me thënë, edhe punon shumë për të hequr luhurin, ose për të edhe nga ana tjetër në Romani duhet edhe të, si me thënë, të ndritët figura e ti, për shkak se Franz Baron Nopcsa, pasi është më vetësuar Romania nga Austro-Hungaria, ajo është quajtur si okupator, kështu që gjithë që ka pas në lidhje me Nopçën, nuk është marrë pasysh, dhe me thënë është lënë anësh si një okupator, ndërsa tani mundohen edhe atje që ta... Kur do të prezentohet, Doda? Prezentohet në datë 11/11, në Prizren, Pallatin e Kulturës. Dhe cilat janë pritshmërit? Pritshmërit janë, nuk janë modeste. Unë kërë bëra këtë filmë, film e bëra vetëm si pjesë kulumtimi që të zhvilloj pas të skenar për film të gjatë. Kështu që fillimisht as që pritja si dhe dalja ndonjë dokumentar, për vetëm si një timbleth të gjitha historit, të hulumtojnë bitë në për arkivat e Vienës, në Transilvani, në Trieste, në Budapest, ishtë përmenda më parë, në për Shqipëri, në për Kosovë e Macedoni, dhe kjo ishte vetëm si një rrugë, si hulumtim, para pregatitje për një film. Mirë po, pasi e bëra montajin e të gjithë këtyre materialeve, doli që kam produkt në vete, që është film dokumentar, kështu që kërua tregova në një sal të mbushur me njerës edhe të shajtë shose si do të reagojnë, pas që reagimet ishin shumë pozitive, dhe pas 3 ditësh njerëzit ende më flisinim për këtë histori, si ka e mundur që askush nuk e ka nxjerrë në pakte, dhe që atëherë kuptova që kemi bërë një punë shumë të mirë dhe që duhet të ashe bota. Dhe ne shpresojmë që bota ta vlerësoj, ishte... Synoni që ta sidhi në kinema, më pas, ndoshta edhe në Tiranë? Nuk e di, nuk e di.
është filmi im i parë si si regjisor, si producent, kam punuar në për filma tjerë, kështu si si producent, por kjo është si më thon fëmijë. Vepra e parë jotja. Dhe ne urojmë që të kesh sa më shumë sukses dhe që të pasoj me punë të tjera edhe. Të falenderojmë dhe të urojmë suksese. Ishte Visar Vishka, folëm për filmin Doda live nga Shkupi. Do të ndalim në pak reklam dhe do të kthehemi të flasim për turizmin parë në një këndvështrim më ndryshëm me dy personazhe, vetëm pas pak.